E emocionuar me zërin që i dridhe, por edhe revoltuar, Grida Duma njoftoi të martën largimin nga politika, duke dorëzuar mandatin e deputetes, ndërsa e konsideroi vendimin e saj të vështirë për të duhur. Duma tha se i pasonte një reflektim të gjatë për të bërë të duhurën për partinë votuesit, por edhe atë vetë. Pak çaste më parë, kam dorëzuar formalisht dhe zyrtarisht shkresën për lënien e mandatit deputetes. Pas një reflektimi të gjatë, reflektimi cili vjen pas një përpjekje edhe më gjatë, për të bërë të duhurën, për partinë time dhe votuesit që përfaqësoj. Ky është në fakt vendimi i duhur. Unë mendoj që në politikë fatet individuale vlen të konsiderohen dhe të rimendohen vetëm kur ato shkojnë në një kahje me fatet e vendit, me fatet e njerëzve, me fatet e votuesve që ne përfaqësojmë. Kurrë kundërta, megjithëse kanë bërë shpesh të kundërtën. Pikrisht, sepse fati njerëzve që përfaqësoj është misioni i vetëm të cilit i përgjigjem, nuk mund të zgjidhja më të thjeshtën dhe vetëm për veten time. Më e thjeshta për mua do të ishte të kisha qëndruar, të prisja mos ndodhin dështimet që disa i parashikojnë, siç edhe di që ka, nga ata që po presin skutave të përgjojnë për shansin e tyre të humbur të ndri prap pazareve. Mund edhe të qëndroja, thjesht për të mbijetuar, e bëjnë shumë. Duke thjesht vegjetuar. Mund të bëja sikur nuk e shoh thellësinë e problemeve të brendshme dhe shitjen e her pas hershme në luftën e jashtme. Por unë, shumë vite, në politikën e vijës së parë, nuk jam larguar kurrë përgjegjësisë e as betejës. Madje kam qenë para jush duke mbrojtur dhe betejat për të tjerët. Në një fjalim plot emocione që mbajti nga Kryesia e Kuvendit, Duma tha se pengu më i madh i saj, që doja fal kur politikanëve të dhumit, me edhe sulme që ka marrë në politikë nga hiena, sulme të cilat godisnin dhe birën e saj. Ky ishte edhe mesazhi më i fortë i Dumës në fjalimin e saj, ndërsa tha se shpreson që këto sulme të jenë një mësim për të birën. Por sot do t'ju them një gjë që shpesh e kam evituar ta them në media. Sot do t'ju them që ka një gjë që nuk do t'ja fal kur politikës dhumit, që ndoshta do të jetë pengu i ditës time të fundit jetës. Ky peng është fakti që goditja që më bënin mua në brez, godiste pa ndërprerë, më thellë, më shumë, shpirtërisht, timbir. Nuk e kam falur kur, nuk do t'ja fal kur, as do t'ja harroj këtë politikës llumit. Ajo theksoi se ka bërë çmos që Partia Demokratike të jetë një parti pro-amerikane, ndërsa shtoi se kjo parti duhet të vijojë të ketë në krah aleatin e saj strategjik, SHBA-n. Para dhe pas 6 mars 2022, në situatën më të vështirë, kam bërë sa mundaj që Partia Demokratike të kishte për krah saj aleatin më të madh në gjenezën e vet, në historinë e vet, në themelin e vet, aleatin strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vjojt mendoj që duhet ta ketë aty për krah, sepse është partia që i takon.